Është gati Shqipëria për një sezon turistik të suksesshëm, teksa her pas here kemi parë edhe tituj të ndryshëm në media ndërkombëtare, rekomandime të ndryshme për Shqipërinë për ta vizituar atë. Në fakt, ka kohë që Shqipëria është përgatitur dhe ky do të jetë një sezon shumë më i mirë se sezoni që lan pas. Kjo duket nga prenotimet, kryesisht në tre mujorin më të rëndësishëm, qershor, gusht, bukin, njoftoj që ka trefishim të numrit të prenotimeve në Shqipëri, dhe kjo e bën që ne do të jemi seriozisht përgatitur në bashkëpunim me qeverinë qendrore dhe qeveritë lokale për të përballuar këtë fluks turistësh, për të mos i zhgënjur ata në mënyrë që të kenë mundësi ta transmetojnë të gjë edhe tek pushuesit e tjerë që mund të vinë në Shqipëri në vitet që vazhdojnë.